Allah na bo për atyre që dalin për Ramazanit të pastër si lutje për gjunaheve ja Rabbel Alemin, e që është për qëllimeve dhe synimeve të Ramazanit. Allah qoftë i kënaqur me neve dhe me juve ja Rabbel Alemin. Allah na pranoj punë të mira. Çdo amel e punë të mirë që e bëjmë Allah na pranoj. Allah na fal gjunahet të mëdha të vogla ja Rabbel Alemin. Allah na bo për atyre që pendohen këtë muaj të bekuar Ramazan. Allah na bo për atyre që na pranon pendimin e lutjet e tona, istighfarin ton ja Rabbel Alemin. Allah na mundsof me qenë për atyre që ngritën Ramazan e jo që binë poshtë në Ramazan. Allah dhe zoft gratët tona, e motrat e tona, e vlatët tonë, e rinin tonë, e popullin tonë, ja Rabbel Alemin. Allah na i sillë të në kryet tona ta që janë matë mirë për neve, ja Rabbel Alemin. E në largoft ata që janë dëmshëm për neve dhe për këtë vend, ja Rabbel Alemin. Allah na mundsof me qenë për rëbëve ti që zoft është iknaqën me ta. Na boft Allahu ditën më të mirë, ditë e funi kur dalën për kësaj dënjas. E fjallën më të mirë, fjallën fundit, kur dalën për dënjas, fjallën la ilahe illallah. Allahu na letësoft natën e vorrit, ja Rabbel Alemin. Allahu na ndryqoft vorrin, ja Rabbel Alemin. E na letësoft logarinën vërë e jetën vërreza, ja Rabbel Alemin. Allahu na mundësoft morin gjallë me ftyrat ndritura, me ftyrat bardha. Allahu na mundësof në dhënë libri nga djahta e jun nga majta. E në letësoft Allahu logarin. E në mundësof në pipe i ujt këftherit pejgamerit sallallahu aleyhi wa sallam. Allahu na mundësof e na forësof kam të në sirat ja Rabbel Alemin. Allahu na boft haram gjehnamin ja Rabbel Alemin. Allahu na boft haram gjehnamin neve dhe prindve ton. E prindve prindve ton. Dhe të gjitha tyre muslimanët të cilët kanë vdekë të besu zotin hak, pejgamerin hak, dinin islam hak, Quranin haq, jinetin haq, jahnamin haq, ya Rabbil Alemin. Wa akhiru dawan, alhamdulillahi Rabbil Alemin. Zotë ju rujtë,